Gjatë prezantimit të projekt ligjit për vetingun në radhët e policisë, Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj tha në Komisionin e Sigurisë është i hapur që vetingu t'i nënshtrohen dhe politikanët. Në draftin i cili mund të prezantohet, Xhafaj theksoi se ai do të ishte i pari nga radhët e politikës që do ta votonte me të dy duart. Nëse duhet një ligj i vetingut për politikanët, unë jam i pari që do ta votoja me të dy duart dhe mund t'u jap një draft që ta keni në konsiderat nëse do ta ndërmerrni iniciativë të tillë. Ministri i Brendshëm ju përgjigj dhe akuzave të opozitës se policia vijon të jetë mbërthyer nga pandyshueshmëria apo dhe korrupsioni. E shkruar e zezë më të bardhë që institucionet përgjegjëse për rendin dhe sigurinë publike janë të prekura thellë nga korrupsioni dhe nga ndikimi politik. Ai që lexuat ju aty është progres raporti. Dhe nëse do të lexoni progres raportet nga 2005-a deri në 2016-ën që ne kemi administruar në funksion të këtij procesi, pak a shumë këto janë dukurit e evidentuara në vite. Kryeministri thoshte që institucioni më i besuar është policia e shtetit, Biles thoshte që institucioni është edhe më i besuar se institucionet fetare. Dhe e dje, a mos val rëzohet e gjitha e ngrehin e policisë që duam me këtë relacion dhe me këtë projekt ligj, dhe a mos val ajo policia e lindur në rezulton sot policie varosur? Edhe fakti që sot zyrtarisht në dy vlerësime të një pasnjëshme ndërkombëtare rezulton që policia e shtetit është institucioni më i besueshëm në vend. Por duke thënë këtë, ne duke thënë këtë që është një vlerësim ndërkombëtar, jo shqiptar, duke thënë këtë ne nuk përjashtojmë që ka probleme në radhë të policisë shtetë. Projekt ligji i cili pritet të kalojë me procedurë të përshpejtuar në komisionet parlamentare ka një kosto prej rreth 5 milion dollarësh për 2 vite. Në sitën e kontrollit të pasurive, integritetit apo dhe eficiencës në punë, do të kalojnë të gjithë efektivët e policisë së shtetit, ata të gardës si dhe shërbimit të kontrollit të brendshëm. Një veçori e projekt ligjit është dhe mundësia e vetingut për ish efektivët e policisë të liruar tashmë, por që sipas vendimeve të gjykatave mund të kthehen në pozicione të njësuara me gradën. Xhafaj tha se me vullnetin e tyre ata mund të vetohen dhe të rikthehen në polici në bazë të konkluzioneve të vetingut.